Kandidati Aleancës Popullore për Punë dhe Dinjitet, Zoti Redi Saraçi shpalosi programin për qeverisjen vendore të Bashkisë së Re të Shijakut. Saraçi tha se programi huartua në bashkëpunim me banorët të cilët radhitën problematikat që shqetësonin këtë komunitet. Ne shumë mirë në programin tonë, mund shkruani që do bëjmë të drejtë, që mund bëjmë aerodrome, por nuk është vërtet, se nuk i bëjmë të kush. Çdo gjë që nuk ka përmendur në këtë program, do të realizohet 100%. Dile dhe shumë gjëra të cilat nuk janë në program, ne do të realizojmë. Kjo eksperiencë do të shërbejë si bazamenti nga ku do nisemi që të vazhdojmë më tej. Unë e di që ju keni të duhet dhe të gjithë qytetarët e bashkisë tonë me të drejtë të rëmpytën që do bëjë rejtë. Pra ata duhet të dinë se ku do shkojmë në 4 vitë që vitë. Por ne nuk mund të dinë se ku do të shkojmë së bashku pa ditur se nga cili stacion do nisemi. Cila është fotografia sot e bashkisë së Shijakut? Me këtë qarte, konstatojnë se Shijaku, kjo qendër e rëndësishme qytetare, sot ka humbur shumë nga shërbime qytetare, infrastruktura e qytetit, jeta kulturore sportive, shërbime sociale dhe shumë aktivizime të tjera që duhet të jetëzoheshin nga bashkia në çdo të rëndësishme të qytet. Vazhdimi i ndërtimit të pallatit të sportit dhe ndërtimi një pallati të ri kulture, duke planifikuar edhe bibliotekën, edhe një pavion për ekspozimin e historisë së qytetit tonë, janë projekte prioritare për kthimin e vlerave historike, kulturore, sportive të qytetit tonë. Mendoj se është e pafalshme që djetë e Shijakut janë aktualisht furnizuesit kryesor me vonibullistë me sistemimin e shtratit të lumit arsenik. Unë sinqerisht, të them të drejtën, nuk kam asgjë me kundërshtarin tim, po do t'i japim fund gërmimit të shtratit të lumit arsenik, sepse po na krijon shumë probleme me qytetin, me përmbytje të vazhdueshme 2 deri në 3 herë në vit. Do të ketë edhe shërbim urban që do të lidhë të katër njësitë kryesore të kësaj njësie bashkiake. Kemi katër projekte që kanë një faturë për 50 milionë lekë për fshatin Sallone. Komuna Gjepale e mban probleme lidhur me furnizimin me ujë. Gjatë vitit 2013 përfundoi ujësjellësi i Ardishës prej 15 milionë lekë. Burimi e Minasit do të përdoret për furnizimin e shëtenit që të me lidhë e Minasit. Fshati Qajina, Gjepale dhe Vnet, marrin e aktualisht ujë nga Shijaku për mes një ujësjellësi të amortizuar që do të rekonstruohet në mënyrë totale. Kjo është edhe linja ime dhe doktor Taulante. Komuna Xhazote ka shërbimin e ambulancave kudo dhe kërkohet një buxhet për 10 milionë lekësh për të mundësuar qendrën shëndetësore afër shkollës në Sallone. Komuna Gjepale fituese ka të zgjidhur shërbimin e ambulancave dhe qendrës shëndetësore si pasojë e kontributit të kryetarit të komunave, zotit Fred Greza dhe Arthur Romani. Kjo qendër shumë funksionale që mund të shërbejë edhe qytetit të Durrësit, i ka të gjitha mundësitë të ngrihet në hapësirën që krijohet duke mbushur liqenin te bazja kërçare të Xhazotit. Ky investim që kërkon të domosdoshmë për pjesëmarrjen e biznesit në rregull, do të jetë dhe një mundësi e mirë punësimi për bashkinë tonë. Në të gjithë njësi që përbëj bashkinë tonë, për një të ekipit të Arzenit, apo jo të Duka. Dhe sigurisht të timin e vit të ekipit të Bolivodit, duke të kërruar doktor Trotinin, të lërë shuarën e Arzenit dhe të treja një të gjithë. Kryetari i Partisë Demokratike për Degën Shijak, Zoti Reza Artusha, kërkoi votën e banorëve për një qeverisje të denjë të Shijakut. Kryetari i Partisë Republikane, aleati ton kryesor. Këto deputetë të akrëmduar që gjithmonë nga qenë aleat. Ferdinand Zaferi, ish kryetari i PD Shijakut, ministër e deputet për shumë herësh. Kryetari ligjëtar të komunës time të zdo dhe zdozit Hoxha. Kryetari që pare të ashtë Koko Mani. Kryetari të këzicionit dhe ishë kryetari komunës Dash Osmani. Edhe të punit po lejë Marius Shahin, kryetari grupë sekcionit të Shijakut. Jemi mbledhur këtu për të prezantuar programin e kandidatit ton, zotit Redi Saraçi, që është edhe sekretari i degës ton, që me datë 21 do i sjellë fitoren Shijakut, se ka 3 mandate që se kemi.
kemi kaluar 2-3 javë në përfshatë rajonin e qytetit Shekut, jemi konsultuar me të gjithë demokratët edhe socialistët për programin e punës. Dhe më gjatë do ta thotë zoti Saraçi që program kemi ne për 4 vitet e ardhshme për bashkinë e Shekut. Duke parë entuziazëm që se kanë parë nga kohë, them që fitoren e kemi të sigurt në Shek. Saraçi programin elektoral të vetin. Ju ftoj të gjithë si qeni vëllezër, motra, miq të dashur, të votojmë me datë 21 numrin 3 në fletën e votimit të zotit Saraçi. Dhe unë si kryetari i Partisë Demokratike numrin 15 të Partisë Demokratike. Ju faleminderit shumë. Dhe urime për fitoren. Kryetari i komunës Gjavzotaj, zoti Agim Hoxha, duke dhënë shembullin e administrimit të komunës së tij, tha se: unë kam një pretendim, ai di prandaj kandidati Hoxha, i cili është kandidati, ka një kërkesë. Pretendimi është ky, që zoti Saraçi e premtoi në emër të banorëve të komunës Gjavzotaj, ato që janë pronisur dhe që nuk janë pronisur. Deputeti i Partisë Republikane, zoti Agron Duka, kërkoi të votohet Redi Saraçi më 21 qershor, duke bashkuar kështu vota të majta dhe të djathta. Falëndërime edhe kryetarëve të listës së që ka qenë në korrë, por këto se bërë me lekët qëndit, po e bërë me lekët qeverisë, pra mi farë dhe më shmëri dhe propushtimi si të kryetarëve të deputetëve të dorë ka të rekonë, si dhe time. Natërishë nuk jam nga ata njerës se ju një një shumë dhe s'kam se që ju në kishtë, që i bëj tire dhe të djafëve dhe të rejtën, për i bëj tire dhe të djafëve dhe të majtëve, sepse ka dhe të majtë në zonën tonë nga Bologna, si që ka qenë Ingi Qejna, për shumë, si që... Si që ka da apërgjita e kiti një kemi që prezent të rëpitet, që që unë... Unë i përgjitë të gjithë për të tarë që jakut, të gjithë banorëve të zonës, se bashkisën e, pra të gjepanës, të zarësotaj, të Malvina si që të votojnë me 21 qershorë të Saraçit. Ju e dini historinë time që si kam një politikë, që po e zjasëm shumë të që si që tam më gjatë në kasi vetë kandidati, mardani personale me nanë dhe kam kandidu si pavarë një qërë nga pëseja, pastaj patë një ofertë nga Rama. E dini që pastaj kandidova në djatë së partinë Republikane dhe një intervjisë kur Rama si tam që sa do dalja, ka efekt a kërën duka, do dalja dhe mundet, edhe i sa të cerro. Faktikisht, unë jam dhe mundet. Kërëshikime të ne, kërëshikime të prezentimit programit i gjatë punve, gjatë 2 vjetëve që i ka qenë qeverisje, ka përë 0 për komunë që i falej, 0 për komunë të zdojtej, dhe 0 për komunë më amilë. Besa ti ka përë një të rrusë në shia. Që i dhuni të që këtë marë 0 si në minës, si që falej, si që jakë, si që dëmërë. E të njerë ju përgjitë, kërështesi ka të lepër në rinë Saraçit, e gjithë qytëtaria, e gjithë për gjithë mënore dhe zonë rrave, se që nërëmjet ti, për të gjithë, kamë ndërë.